Për para se të fidoj me videon, do juftoja të abonoheshin në kanalin ton dhe të klikoni në ikonin e ziles në mënyrë që të njoftoheni për video tona më të reja. Këto janë mënyrat si të përdoni lëngun e limonit për të rënë nga pesha dhe shumë më tepër. Shtyllat kryesore të misionit për rënjen nga pesha janë ushqyerja shëndetshme dhe aktiviteti fizik. Nëpërmjet tyre, rënja nga pesha është e shëndetshme dhe nuk shkakton dëme të forta në organizëm. Limoni është një nga latët më të mirë të njeriut për rënjen nga pesha. Ato mund ta konsumoni çdo ditë, jo vetëm për të pastruar organizmin nga toksinat, por edhe për të lehtësuar misionin e vështirë të humbjes së kilogramëve të tepërt. Në këtë video do të mësoni për sfidën 14 ditore të ujit me limon, që ju ndihmon të humbisni peshë në mënyrë të shëndetshme. Nëse kërkoni rezultate më të shpejta, rekomandohet të përdorni ujë të ngrohtë, duke qenë se eliminon më lehtë yndyrnat në trup. Ujë me limon për 14 ditë. Ju mund ta pini ujin me limon çdo ditë për 2 javë, duke u përmbajtur rregullores së mposhtme. Në ditën e parë, përzieni lëngun e një limoni me një gotë ujë dhe pijeni më një herë sapo të zgjoheni. Në ditën e dytë, përzieni lëngun e dy limonëve me 2 gota ujë. Shtoni një lukë çaj me mjaltë dhe pijeni pas zgjimit. Ditën e tretë, përzieni lëngun e 3 limonëve me 3 gota ujë. Shtoni një lukë çaj me mjaltë, gjysmën pijeni në mëngjes dhe pjesën e mbetur para drekës. Ditën e katërt, shtrydhni 4 limon, lëngun përzieni me 4 gota ujë dhe me një lukë çaj me mjaltë. Ju këshilloj që lëngun ta pini 3 herë në ditë, esën në mëngjes, përpara drekës dhe para se të shtriheni për të fjetur. Ditën e 5, përzieni lëngun e 5 limonëve me 5 gota me ujë dhe pak mjaltë dhe pijeni 3 herë në ditë. Ditën e 6, shtrydhni 6 limon. Lëngun përzieni me 6 gota me ujë dhe pak mjaltë dhe pijeni 3 herë në ditë për para çdo vakti. Në ditën e 7, përzieni lëngun e 3 limonëve me 10 gota ujë. Lëngun konsumojeni 3 herë në ditë për para vakteve. Në ditën e 8, përzieni lëngun e 6 limonëve me 6 gota ujë dhe pak mjaltë dhe konsumojeni 3 herë në ditë. Në ditën e 9, përzieni lëngun e 5 limonëve me 5 gota me ujë dhe pak mjaltë. Pijeni 3 herë në ditë. Në ditën e 10, përzieni lëngun e 4 limonëve me 4 gota ujë dhe pak mjaltë. Lëngun pijeni 2 deri në 3 herë në ditë. Në ditën e 11, përzieni lëngun e 3 limonëve me 3 gota ujë dhe një lukë çaj me mjaltë. Lëngun pijeni 2 herë në ditë. Në ditën e 12, shtrydhni 2 limon dhe lëngun përzieni me 2 gota ujë. Lëngun pijeni esëll në mëngjes. Në ditën e 13, pini lëngun e 1 limoni të tretur në 1 gotë me ujë. Në ditën e 14, lëngun e 3 limonëve përzieni me 10 gota ujë. Pijeni gjatë ditës dhe në këtë mënyrë keni përfituar një sfidë shumë të shëndetshme. Limoni do të përmirësoj tretjen dhe do të ndryshoj prirjet tuaja të ushqyerjes, duke orientuar atë drejt ushqimeve më të shëndetshme. Mund të pini edhe paksa të ngrohtë në formë çaji për të pasur më të lehtë. Kujdes, ju këshillohet që për personat me tension të ulët, duhet të tregojnë kujdes, pasi uji me limon ne ul më tepër tensionin. Personat me probleme me aciditetin e stomakut duhet të tregojnë kujdes ose ta hollojnë lëngun e limonit me më shumë ujë. Ky regjim duhet kombinuar edhe me një ushqyerje të shëndetshme, pra nuk do të thotë që ta teproni me ushqime apo me ëmbëlsira gjatë ditës. Kujdes veçanërisht me darkën dhe të esni gjatë ditës aq sa të mundeni. Me këtë regjim mund të humbisni deri në 8 apo në 10 kg
nëse e ndiqni me përpikmëri. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja që t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që dhe miqtë tu të informohen. Lëngu i limonit është fantastik për shëndetin e gjithë organizmit, përfshirë dhe shëndetin e lëkurës gjithashtu. Nëse konsumoni më shumë limon, lëkura juaj do të marrë shkëlqimin e shëndetit. Limoni është i pasur me vitamin C, që mban larg rrudhat dhe hidraton lëkurën. Vitamina dhe mineralet janë pasuria më e madhe që na ofrojnë limonët, duke e transformuar në një prej frutave më të shëndetshme. Mënyrat e shijimit të limonit janë të shumta dhe të shëndetshme. Limonin mund ta shtrydhni në ujë dhe ta pini në mëngjes. Mund ta përdorni në sallata ose në supa, ndërkohë që lëkurën e tij mund ta përdorni në ëmbëlsira. Ne ju sjellim disa nga mënyrat se si të përdorni lëngun e limonit për një lëkurë të butë, të lëmuar dhe pa rrudha. Lëng limoni për lëkurën. Lëngu i limonit është një zbardhues natyral, prandaj aplikimi i rregullt mbi zonat ku ndodhen njollat do të ndihmojë në zhdukjen e tyre. Shtrydhni gjysmën e një limoni dhe lëngun aplikojeni direkt në zonat ku ndodhen njollat kafe. Masazhojeni lëkurën me gishta, më pas lëreni limonin të veprojë në fytyrën tuaj për rreth 30 minuta. Sigurohuni të shpëlani fytyrën me ujë të bollshme. Përsëriteni këtë metodë 2 herë në ditë për një periudhë 2 mujore dhe njollat do të zbardhen. Lëng limoni, vaj ulliri dhe sheqer. Përzieni sheqerin me vajin e ullirit dhe lëngun e limonit, derisa të formohet një masë trashë dhe homogjene. Aplikoni masën tek zonat e preferuar, veçanërisht tek njollat kafe, duke e masazhuar. Lëreni të thahet për 10 minuta, më pas lani fytyrën me ujë të bollshëm. Tregoni më të kujdesshëm me masazhimin nëse po e aplikoni maskën në fytyrë. Lëngu i limonit. Përzieni sasi të barabarta të mjaltit dhe të lëngut të limonit. Maskën bajni në fytyrë për 10 minuta. Lëngu i limonit përmban vitamin C dhe nxit formimin e kolagjenit që zber rrudhat. Ujë me limon përpara gjumit është një mënyrë shumë e mirë për të hidratuar trupin me ushqyes dhe vitamina. Uji është i dobishëm për çdo qelizë të trupit dhe ka efekt pastrues për organizmin. Nëse pasuroni me lëng limoni, uji do të ketë më shumë alkalin, që do të thotë se sistemi tretës do të përfitojë më shumë prej tij. Uji me limon ju mban të hidratuar dhe përmirëson funksionet e muskujve dhe tretjen. Sipas të dhënave, astësia e limonit nxit edhe prodhimin e lëngjeve tretëse dhe qarkullimin e tyre. Pse janë limonët kaq të veçantë? Limonët kanë një shije të mirë, por janë edhe një burim i shkëlqyer i vitaminës C, polifenolve, antioksidantëve. Për më tepër, antioksidantët kurojnë organizmin nga dëmet e shkaktuara prej radikaleve të lira. Pirja e ujit me limon që në mëngjes i jep trupit antioksidantët e nevojshëm për rigjallërimin e lëkurës dhe freskinë e saj. Përse duhet të pini ujë me limon në darkë? Ujë me limon të bën mirë në çdo orë të ditës, por darka ka më shumë rëndësi. Pirja e një gote me ujë në darkë ka efekt hidratues për trupin, kur ai është duke punuar gjysmë me qetësi dhe zbut urinë. Ekspertët thonë se trupi në darkë hidratohet kur ne flemë. Duke pirë një gotë me ujë me limon, trupi furnizohet me ushqyes të nevojshëm që e pastrojnë dhe e hidratojnë që në fillim. Hidratimi është shumë i rëndësishëm për shëndetin. Njeriu humbet lëngjet çdo ditë dhe nëpërmjet frymëmarrjes, duke që ul nivelin e përmbajtjes ujore të organizmit. Kur organizmi është i hidratuar, atëherë është më energjik dhe organet më në formë. Nëse i zvendësoni pijet e ëmbëlsuara ose ato me kafein me ujë me limon, atëherë do të përfitoni më pak kalori dhe më shumë ushqyes të dobishëm.
Kjo është një strategji fitimpruse për trupin dhe për trurin gjithashtu. Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoja që ti bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që dhe miqtë e tu të informohen. Faleminderit!